Shkronja U po qëndron e vetme, pa qën e kën krahvetës tash e 10 vjet. Kompletimi inicialeve të ushtris shlirimtare të Kosovës me banesa që do të dhurohen familjeve të dëshmorve në Skënderaj, stagnoi prej asaj kohe për shkak të buxhetit. Por pas një dekade, kësaj kodrë të drenicës ju kthyen punimet, tashti kur parat për të janë bërë gati. Për këtë vit i kem 450.000 euro, dhe projekti total është dikun ofër 900.000 euro, që kushton përmbyllja e ati objekti dhe po besoj që dikun para aktivitetit do të procedojmë kuvendin e komunës me zgjedhjen e komisionit për kac. Projekti i kompleksit UÇK po thuhet se do të kryhet shpejt dhe nuk do të ketë ndalesa më. Nëse edhe kushtet atmosferike dhe problemet tjera që ndëlidhen me ndërtimin, kështu janë planet që dikun në fund këtij viti ne e finalizojmë. Lajmit i u gëzuan shoqatat e dala nga lufta që mbase edhe kishin humbur shpresat se ky projekt do të realizohet. Inshallah do zoti edhe kryhet sa më shpejt edhe të rehatojmë familjarët të dëshmuarve, të rehabilitojmë edhe të ndonë edhe ata të nocin se ata primt ose djemt ose ato nuk mund nxoll mu, bilis pak a shumë mi posë një ven edhe mi posë një shaj. Tri ndërtesat parashihet të përmbaj 128 apartamente ku përveç familjarëve të dëshmorëve mund të përfitojnë edhe veteranët e invalidët e luftës.